për këtë lloj të grimit nuk do përdorim liner klasik, do e bëjmë një liner me hije. Po e marr këtë paletën nga Huda Beauty, e cila quhet Empowered. Dhe kjo ka një kombinim shumë të bukur të ngjyrave të errta dhe disa xixave. Po e marr pak nga kjo nuanca që quhet Confident, është një ngjyrë kafe shumë e errët. Për këtë pjesë është shumë me rëndësi ta keni një brush si kjo, cila i ka fijet e shkurtra dhe më precize. Dhe vendosim në fund të syrit këto. Krijojmë pakat iluzionin e një lajneri. Nuk ka nevoj të jetë edhe shumë i strukturuar, thjesht të jetë pak më errët, për shkak që kur t'i vendosim qërpiket artificial të duket më bukur, si kur të ketë një bazë poshtë tyre. Për momentin e lëmë me kaq, sepse do e përmisojmë edhe njëherë në fund. Nga paleta e njëjtë prej Huda Beauty, do e marrim këtë nuancën e cila quhet Courageous. Dhe do e përzieja pak me këtë që quhet Do It. E vendosim te kjo pjesa e mesit të syret. Vazhdojmë me një nuancë tjetër, do e marrë pak nga kjo nuancë që quhet Manifest. Është një nuancë ngjyrë ari rozë. Gjithmonë e para pëlqej që xixa dhe shkëlqimin ta vendosim me gishta, sepse shkëlqen shumë a bukur në sy. Kështu po duket ky sy pasi që kemi përfundu këtë pjesën e hijeve, dhe sidomos kjo pjesa me shkëlqim, xixat i japin një dimension plotësisht ndryshe syve, sidomos kur kemi ndonjë event pak më të veçantë dhe kemi një event që kryesisht bëhet në mbrëmje, atëherë preferoj gjithsesi me pas xixa në sy, sepse shkëlqejnë shumë bukur kur ka drita pak më të ulta. Po e marrim sërish nga e njëjta nuancë dhe e vendosim në anën tjetër. Anën e kundërt e kam gjithherë pak më të vështirë të arrij me gishta, kështu që mundeni pastaj në fund me një brush ti përmisoni ato detajet që ndoshta nuk keni pas mundësi me i mbrive të me anë të duarve. Pasi kemi përfundu këtë pjesën e hijeve, mundemi që ta marim sërisht pak nga kjo nuanca kafe e errët dhe ta përmisojmë këtë pjesën e vijës, sepse pak e kemi mbulu me xixa. Pjesën si për syve, vetë se e kam përfundu, tani është koha që ti vendosim qërpiket artificiale dhe ti lyem pak qërpiket tonë natural, pasi ta përfundoj këtë fazë, dhe përfundojmë edhe pjesën poshtë syve.